أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نسألك اللهم علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وشفاء من كل داء وحفظا لكتابك يا أرحم الراحمين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبعد يقول الله تبارك وتعالى الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم تندروار جماعت الله جل جلاله نمازن جماعت قبول لوتيت و شبريسات تونا يانچه الله جل جلاله مرسيت و اتت ازدرت بنا مبيت جثت لوتيت تونا تكساي ديتت مادا يانچه الله جل جلاله انديه من اوات تنا ازدرتنا اذا ما هل پاك الله جل جلاله تيزبرت نديم ناتيبه چه مريتوين اذا پاك ما پرسز ان شاء الله تعالى يمنا اتو چه مريتوين اذا ما هل لارج يمنا پرياتيبه چه مريتوين نديم نا الله جل جلاله و جل شأنه لارج يمنا ما ارغمانتا يمي لارج يمي اچ لارج سچه Kërkesat e tona Allahu Jelle Jelaluhu për me na e dhonë ndihmen janë 9 milimolën me një kufi prej kufive për mos me qenë unë i tepruar janë mëngut krejtësisht kërkesat e tona Allahu Jelle Jelaluhu me i lip ndihmen e ati edhe ate a dit kur ajo mas shumë ti neve na duhet A dit që ndima Allahu Gjellë Gjellaluhu ashe nevojshme për ne ma shumë se frimmarja, ma shumë se ushqimi, prej sa jemi largë. Kemi sinjale, kemi shenjat e qarta, se në radhët e njerëzve tonë, dominon arsira e modhe nda i kësaj që e thash për himjen e këti dërësit sotit, se nuk ndihmon Allahu Gjellë Gjellaluhu, po ndihmon finalit. Ndihmon ki qetri dhe ndihmon ajo që janë dorën kam Allahu Gjelle Gjelaluhu këtë njerëz Insha Allah ta'ala para se të thamun e largoh nga radhët e tona Kjo është shumë dëmi ma Po ndihmoft Allahu që këta të drejtohen Ndihmoft Allahu Gjelle Gjelaluhu që këtë njerëz të shofin gabimin Të dalin nga koridori i arsirave të kaluar Të se kaluar së ton Përshka këse e kaluar ajon është arsirë është arsir prej arsirave prej nga vim me të ndëruar të ri arsir për të cilën e sot do të kapëm për te është arsira e mashtrimit të vetë vetiut kje dhe mund të jetë titulli ligjëratës sotit arsira prej nga vim me njëra nga arsirat mashtrimi i njëriut vetë vetës vetë vetiut ati Me gjuhën arabe, i thojnë gurur. Me gjuhën e Kurani Kerimit, i thojnë gurur. Personit tani, i cili është ngjyrosur me këtë cilësi negative, i thojnë magrur. Filoni, është magrur. Magruri, është një ngjyrë, e mendje mendësies, a i realitet nuk është ngjyrë, është nuansë. Dalimi mes njërës edhe nuancës është shumë i malë përshka këse një njërë ka shumë nuancëa i thënë grati kuq
të në i ka gjevezi, të në thënë alë, të në kërë dhjune, shka mos që të alë gjevezi, që të janë nuansa, sari, peme, krem, këto janë nuansa, e verë dhe njërë. Të ndëruar gjëmos, si jam i njërës, si jam unë, nuk njërës, unë e batania, gjë unë njërësim që të sen këtu, gururi është një nuansë e mendje mëdhësijës. Pra mashtrim i njëriut vetë vetës. A ka njëri në votë që punon për mashtrimin e vetë vetës? Jo njëri, jo individ, mundet me qenë cila popull, komplet një popull e cili funksionon në mashtrimin e vetë vetës. Mundet. Si mundet një popull me punu kështu e vajmë vetë vetën me mashtru? Si mundet kjo, po? A i vetëm një hape qëtë një popull edhe a i mashtronë vetë vetëm. Vetëm një hape. A i hape është hudhja mas të huajës. Hudhja mas kulturës huaj. Hudhja mas civilizimit huaj. Hudhja mas tabijateve të huja. Hudhja mas vesh mbathjes huaj. Hudhja mas kranjes fletës si pas modelit huaj. Hudhja mas pantoleve të huja. Hudhja mas fëstamit huaj. Hudhja mas ngjyrave dhe nuansave të huja të kulturës edhe emancipimit të cilit në shpash hari thëjmë emancoptim, për shemblë ku anë shfjara për femnët, emancoptimi i femnën s'ka ndodhë, ato për i thëjmë emancipimi. A vaj është emancipima? A emancipimi femnës është femna me uvesh shkinisht, me full shqip, e në me mendua jo se është nu dhe po emancipor, e me dalë prej mantilit e shamis, me dalë prej mantilit e shamis, me ate se këto të mantil dhe të shamiz bile bile mës me konë këto nashti kishmi shku shumë largë kishmi mrinë Paris e ndëgjeni mirë pra kemi hinë Paris tashe në midis Parisit gjenë ditën për i shkupit për datë për në Paris se na po hinë Paris e në përshkojnë për të Parisit bile në Toronto kemi mrinë kemi mrinë Toronto kushtë të dikoha Toronto Toronto a mas grubinë se si Paris shërë më njëherë grubinës për mësafirë të afush në të këntur në këto. Na kemi shku larg. Kemi shku larg. Na kemi shku tash me aeroplan Melbourne. Kemi mrin Sydney, në Zelandën e Re kemi mrin në aeroplan. Na u do bile Evropa pak, na bile me emancipimin modern thojza, edhe nguiza bile kemi rin Tel Aviv. Kemi rin Tel Aviv. Kemi shku larg. O ju të dashur, o ju të respektuar mirë, Allahu Gjellë Gjellalu o Gjellë Shalu për këtë lej mashtrimi fletë në Kurani Kerim, fletë në Kurani Kerim burim të cilën mësë pak ti njerë ju i sotit për e dëshiron burim me pas përshka kësa i burim emancipimi e ka gazetën e ligba, përshka kësa i burim gazetën burim emancipimi e ka gazetën amor. Përshkak se njeri ju i sotit për emancipimin e femnës e ka burim gazetën Shterne dhe Bild edhe gazetën Express Kelnit edhe gazetën La Figaro e ka gazetën Leonardo da Vinci. Sa i din me vizatu mirë pa shami, a i din me vizatu mirë pa pantole, din me vizatu pa fune dhe pa kostim, a e emancipimi femnës tonë. Se njeri ju i jon tash ka fillu me e konsideru femnën e vesh mbathur mirë si pas dëshirës Allah u kriju se ta asaj mrapa me të një. Kjo është mashtrim. Kjo është mashtrim. E ta shti kemi shku në Bonn, kemi shku në Berlin, kemi shku në Helsinki, na kemi shku të ashtë Moslo, kemi shku në Dresden të ashtë momentalisht. Edhe atën, lazër të dashur, ju misafirt, edhe ne të vendit këtu, njerëzit tonë që i patën dëshirë sa ma shpet për në Gjermani me shku të ashtë të telefonojnë për atje në përmet një kabinës provizore të luar me një kamp të kantëve të ushtrijes Rusije, Rusijes ka ona e lindore e Gjermanijes se në kanë fut me një zire, në kanë fut me një salë padritare. Ati jemi të nejt padritare, kemi shku në Evropë, në kemi mëri largë. Dresdeni në Evropa, ashe vërtet që janë Evropë. Edhe Roma në Evropë, po atje ku se oficiri italionit janë gjithë refugjat vetor për flok një femës edhe e fut në aeroplan, apo e fut me një kontenjer mrena në mënirën e vetë atje, se na kemi dasht me qdo kusht në Itali me shku. Sa ma shpejt me na qunë Itali, kemi arru nëse,
kur kemi mrin kumanor të vlazrit me katun, të katunar të vlazrit e ton kemi harru na se këto janë njerëzit të cilët faktikisht për mashtrim nuk di ato drejt për drejti nuk din për mashtrim as nuk e mashtrojnë vetë vetën as qetrin në kemi harru se rendi, statuti islam bi laun është kë ta amul wahidi jekfi lil ithnejn ushqimi i njënit ban për di vetë. Këta nuk e posedon Evropa. Këta nuk e posedon Amerikanët. Këta nuk e posedon Kina. Kina nuk e posedon. Këta nuk e posedon Australianët. Këta e posedon vetëm muslimanët. Ushqimi i një personit ban për di vetë. Kjo do të thotë, këpucët e mija banë bojnë edhe për ti e di vetë me një par këpucë sa të dush kalojnë mirë. Kjo do të thotë, kërri e ma është në disponim i vunë për ti e. Kjo do të thot se gjali jem është edhe për ti e taman. Kjo do të thot ara jeme është edhe për ti e taman. Kjo është sistemi islam të cilin sistem nuk e posedojnë qërët. Ania e shëqatave islame nga Turqia me 1600 ton pasuri për vlazrit e Kosovës që kanë vinë Shqipni është të nejtë ndurës që një javë ka dimi dolar në vite për pagun se s'pëllon me shpraz. Nuk pëllon me zbrazate. A i njeri që është drejtori ati porti që i lena njët me him renda, është gruë. E thes qëtër full shqip. Ajo ka thonë kjo anje zban me him për Kosovarë. Vrena se është një fakti gjallë që zban. Qfar fakti na qenë ka e ka thonë? Shumë malë. 1600 tonë shumë. Po të këshem një gjip për Berlini me një triku tia i laqa i ka pas me kalu me një herë, se pak. Kja është mashtrim. Kja është mashtrim. Kja është mashtrim i malë. Edhe ndihma kur qenë kanë shumë si pas dikuj s'pu vaj kanë me hi. Se kanë në qenë kanë shumë. Nuk është fjala se ato në qenë kanë shumë dhe zbanë me hi. Po është fjala prej ative që ka kanarë të ative zbanë me hi. Kush i ka qunë zban me hi, se po të kesh qenë aj me një flamur me irëzin fushën e mavit, e ku që barë pjesa qeter, kanë pas me hi ato pa problem. Ato kanë pas me hi pa problem. Se janë të zotnijët. Janë të bajrakut që zban mës me hi. Kja është mashtrim. Fjala mashtrim nuk e përfshin mashtrimin e njëzve në pazar, lepër edhe gëmorin kër kja shesi një një qetrit. Po fjala mashtrim përfshin shumë gjona në këtë botë, e një popull prej popullve është shumë herë i mashtruar ai me një rast mashtruar tepër kur ai nuk është mirë i shkollum kur nuk është i spikatur mirë në dituri a, sa ma pa shkollim sa ma i pa ditur sa ma i pa kuptuar aq ma i mashtruar sa ma pa din aq ma i mashtru sa ma pa besim aq ma i mashtru të kundër të me din do sa ma fetar ma mirë të mashtrojnë kështu e din do a ta thamë një fjale ma pa gurur pa mendje manësi a ke dëshirë me mashtru mua provoj inshallah a ma gjoj një nimi vetë ma të mashtrus ma të mëlloj në vete se unë jam besimtare mi vetën mirë komot mush me mashtru provoj a di për të kalëzëj kejt dhamë të sharrës të thëja në fillim. Me të parën e arë, nësë një dhamë në sharrë të mashtrimit nuk jetë kejt thëja në më njerë. Ska vakt, ska mundësi, shansë ska, e pa mundun. Allahu i dashur, Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe Kurani Kerim ka thonë, zemrat për ka kjo dhejt për të cilin e po flasim jam di, zemra e besimtarve, zemra e njerëzve që njofin krijuësin mirë, edhe njofin cilësit e ati i njallë lomës e ndezur bukur e cila lomë mas shpinës vete ka një pasqire ke ajet se dëni me pa shqipt për këthin me një vend është në gjuzin 18 në Kurani Kerim surët u nur i njallë një lomës e ndezur mas shpinës lomës ka një pasqire e cila reflekton dritën edhe një her muslimoni besimtari mirë është një dritë ndezur nga ndime e qetrit, nga përkraja e qetrit, është edhe një dritë mbi dritë. Kur vlau i dhe krahun vlau dhe, janë dy drita të ndezur në mirë,
që pasqirojnë mirësin, pasqirojnë efektin e njeriu të cili në momentin e duhur din me zgjatë dore dhe me dhu mund e vend. Kemi shkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, al zujajatu ka anneha ka ukab. Urëm e bukur, me pasqire, in gjam një ilit në arsir, in gjam një ilit në arsir, in gjam e popullë jo një ilit në arsir në ditat e fundit, se lajmi juaj o vlazër të vlazruar mirë këtë dita, të jeni mire dhe drejt për drejtit të informuar, se lajmi juaj ku jeni të jetu ju, tashmë është përnda në ruzullin toksor, edhe është shënu në qëllin 7, mirësit e juaj, a janë shënu në qëllin 7, ju ruen ato nesër, me kusht, nëse ju dëni me i ruit ato. Nëse ju nuk banim, nuk, nëse ju nuk u mashtroni, nëse ju mas mirësin si e keni bo fëllin një fjalë, nëse ju atë e shqip nëse e keni bo shumë, ta dini si e keni me humë më njëherë, se ne ju nuk e keni bo atë e shumë, ju atë e keni bo pak, hala edhe ma shumë ka vend me punu me bo mirë me këtë popull se sa ju keni bo. Kja është vetëm një fillim, kja është fleta e pare fletorës, kja është aja në abecet, kja është elifin e abgjedije, vetëm elifin e keni përshku me dur të juve, edhe 27 shkrenja kanë met pa prek, edhe 27 shkrenja kanë met pa prek, shkrenja ma me rëndësie cila kanë met pa prek, a shkrenja atë pest, ajo që e ka em një gjinë në gjuhën arabe, fjala e kësaj shkrenje kanë met pa prek, deri sa ju këtë fjalë nuk e prakni, nuk keni bë asë gjë, ju asë nuk meritoni ndihmën e Allahu Gjelle Gjelaluhu Gjelle Shanu, nuk e meritoni për shkak se Allah, Rasullullah i ka thonë hadith, ma tara ka kaumun il gjihada illa dhullu, e thonë populli i cili lend fjalën e cila me gjim fillon, a i popull më poshtët, a i popull më poshtët. Kush e mposht ata? E mposht ai vetë vetën e pastaj e mposhtin qert. E mposht ai vetë vetën e pastaj e mposhtin qert ata. Mposhtet. Ka thënë Kurani i Kerim, "Fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya." O njerëz, mos ju mashtron çënja e juaj në këtë botë. Mos ju mashtron kjo dhunja me elementet e veta. "Fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya." Dhulla inda ma indakum yanfad. Ndë gjë mirë edhe në nënvizoj i dashur i respektuar. Në nënvizoj mirë, qka keni ndurë të juaja, shkrihet për një moment. Kështu ka thonë Allahun Kurani Kerim. Qka keni ndurë të juaja, shkrihet për një moment. Kështu ka thonë. Ma indakum janë faddu, qka keni ju ndurë hum për një moment. Allahun Kurani Kerim ka thonë. O ju musafir të nderuar, o ju njërës që keni arë nga ona tjetër e vendit tonë, këtë fjali 1500 vjet i ka që i Zoti e zbritin Kurani Kerim, qka keni ju ndurë të juaja hum për një moment, psa mbilën sit nuk jet, për në thojnë vlazri se erdhë shkajnë der edhe në fa 5 minuta i keni ko me dal, 5 minuta i keni ko me dal, tamam, 5 minuta me dal, me dal. Jo, sa shkri, edhe dhëtë mi markë për medal. Sa shkri veç medal, po edhe me pagujt medal. Hala sa kri, edhe baba me qeni vram, edhe nona me qene masakruar, edhe motra me qene dhunuar, edhe qika me qene penguar, edhe populli të lafshati me qene i vumë, i vumë mbrojtje njeri, mbrojtje me shpirt, kejtë këto, zbashku, edhe jeni prej neve e lërë shtëpinë e natë 5 minuta ko, që s'ka kohaj me këti kokën me ishlu shpijës dhe njëherë, asë që kjo e vërtetë sa Allahun Kurani Kerim që në 1500 vetë ka thonë, qka kemi ndurë të juaja mundet me rëshit për një moment, kështu tha Allahun Kurani Kerim, wa ma inda Allahi bakim, ajo qka keni qua Allahut, ajo ka met, gjem të juaj, edhe gratë edhe motrat edhe bijat, që ju kanë vra, Allahu t'ja keni që, atë e keni me gjithë nesër, shumë matë mbrojtër sa atë që e keni ndurë të juaja. Ajo ka me urujt juve, ajo ka me na urujt neve, po na në këtë fush kemi dhonë pak, na kemi dhonë pak, se kjo ishte fjala me gjim,
a fjala me lam, ajo cila prej gjimit vjen pastaj e ka e në liri, në mëfëllëm, në fëllëm, ajo dën edhe ma tepër investim se kaq. Ajo dën investim edhe ma tepër se kaq. O ju të dashur, o ju besimtar, o ju njerëz të shahadetit, o njerëz, o vëllazër, Allahun Kurani Kerim flatë shkurt, po a i flatë qartë, a i flatë shkurt edhe flatë qartë, a e ka spjegu që është në fjallës zulum në këtë bot, e ka spjegu në shumë ajetën Kurani Kerim. Rasulullah a.s. hadith tha, a dhulmu dhulumatun jo me l'kiyama, ronë një zulumit, se një zulum shumë zulumit ditën e kiamit, shumë zulumit ditën e gjikimit, ashtë një zulumit këtuit, a shumë zulumit ditën e gjikimit. Këtë gjanat kemi thonë në këputën kur të holot, vetëm zulumi këputët kur të trashët. Qera këtë këputën kur të bënë hol, zulumi kur të trashët këputët. Edhe kemi thonë në kaluarën tonë të thonë mrapa, se zulumi i shkaut ka mu këput një dit. A e dita e këputjes ati janë shumë afer. Dita e këputjes ati janë shumë afer. Derit këputët zulumi ati kanë me disa momente, kanë me disa dit, jo për qëtër sen, jo pëse NATO bombardon atje, jo pëse alianca banë dopsin atje, po vetëm pëse Allahu ka vendos pikur ekziston kjo bot, se zulumi këputët kur trashët, edhe ajë do të këputët. E qka kejë me këtë fjalë me thonë tash? Asgjë, vetëm një sent, atë ditë që të këputët zulumi, mos mashtrovi na. Se ne edhe atë ditë do të mashtrojemi. Atë ditë që do të putët zëllumi, disa djemë tonë do të angrejnë kokën nëllët fort e do të thojnë ato, ne e këputëm zëllumin. Kështu do të thojnë do. E do e pastaj nuk do t'ju bëha qarja kur që ishe dhe havalja. Se ato e kanë putë zëllumin. Pra në dëgjoj dashur. Këto djemë do t'jenë ato që sëpë mundohen me këput zëllumin, por viskin e kanë nguj. Mundohen me këput zëllumin, por pin raki ato. Ato eventualisht pin vodka dhe pin shlivovic. Mundohen me këput zëllumin. Ta shtion për të thëmë ti oj dashur se ti ke shumë dalim pri ati shka di shka, se din shka dhe me thonë me pin raki. Aj se din. Ti ke shumë dalim se ti sje aj, ti je qeter. Ti je eduku, je rritë në kupolën e gjamis tonë këto. Aja është edhe një zullum mbi zullumin qëtër. Kur dëmë ti me raki me e këput zullumin, ti ke vu edhe një zullum mbi zullum, ti ke bot di zullume. Pra ti jetë e trash edhe ma te e para te. E aj kur të këputët pra, do të këputët edhe për tije, Allahu Gjellë Gjellarë nuk dënë kështu. Aj dënë që zullumit këputët, po aj ka dëshirë që ti penin, e ati zullumit të prajsh me dorë të pastër. Ta prajsh me dorë të pastër, se Allahu ti e vetëm të pastër, do nuk do në të ndytë. Nuk do në Allahu ndytë. Të ndytën as prej teje, as prej kukuj nuk e do në. A e do në të pastër, të në prej njëriu të pastër, inna Allaha tajibun, la ekbelu illa tajiba. A thonë, nuk pranën Allahu pëse është i mirë. Pëse aja është i mirë, nuk pranën përvesh të mirës asë gjënë. Inna Allahu i hibbu të wabin, wa i hibbu l'mutë të ahirin. Allahu i donë të penduarit, ato që pendon, edhe i donë të pastërtit. Të pastërtën edhe të pastërtit i donë Allahu Gjelle Gjelalu, Gjelle Shani. Pra pia e alkoholit, pia e rakijës, pia e familjes e alkoholit në gojën e njerëzve tonë, vetëm një në rratët e tona e pengon trenin. Vetëm një në rratët e tona e pengon trenin. E sidomos kër e pin ai që e vozit lokomotivët. Sidomos. Kura është ati ai që lokomotivën e vozit. E pastaj për vagonat në dhe qka kanë vagon nuk diskutojnë fare. Se ai i pari është që me kejt vagonat dhe të në futë në lamën e kuqe. Kjo do të ndodhë. Kjo për ndodhë më popullit. Jo të ndodhë. Kjo për ndodhë më popullit. Ma fesha ati ka u minizdina. Illa fesha ati himul katëll. 6 muaj para se të filon lufta me popullin tonë, në këtë kursit gjamije e lajmruam, po nuk e lajmruam rasisht, nuk tham me ata epsh edhe apetit nga mbrëmësit e tona, në nuk e tham ata për ta mashtru vetër edhe qetrit, po është hadis
fjali e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ata e tha mësuesi njerëzis, tha ma fasha fi qaumin az-zina illa fasha fihim al-qatl. Fasata zgjeroje një popull në mesin e vet lavirimin, zinon, amoralitetin, ati populli i derdhët gjaku 1500 vjet më parë. Ati populli i derdhët gjaku. I derdhët gjaku. Kush do të jetë ai popull? Cili do të jetë në botë? Nëse arabëve ju ndodhe arabëve në vitin 1967. Në vitin 1967 me 6 qershor, me 6 qershor marshuan trupat e Izraelit në Egjipt. Ushtria e Egjiptit ishte asisoja dit që komandonte atë ative than të motivuar nga impresioni i motiveve palidhje të njeriut, të dreqit të ndërtuara në njeriut mranda, tha do të him Tel Aviv në se atje ka qikat mira. Ushtria e Egjiptit tha do të him Tel Aviv, atje edhe ka qikat mira, edhe ka raki me pi. Kështu than ushtarë të musliman të Egjiptit. Mas disa orëve, ajo gruja që kishte emrin Golda Meir, ajo lajmëroi, edhe ai që kishte njësi, ai Moshe Dajoni, asaj kohë, lajmëruan se ne për 24 orë do të him Kairo mrenda, jo ushtarët e Egjiptin Tel Aviv, po ne do të him Kairo. Tashti 3 milion deportojnë 60 milion mrenda. Edhe arrin ato, arrin. E pse, si mundet, që qish mundet, Egjiptasat e rathuan një komandant me një grupë ushtarë të jahudive në Sinaj. Në momentin e rathimit ushtarët i than, ati komandantit, ne kemi të vratin gjep. Ata vorosmi me ashov në zalë, mos ta prekin muslimanet, se përna i ndotin të vratin. A i të vrati ashtu i ndotur. A i ashtu, se ata e ka prek dora njëriut, ati s'ka fjallë ta laut më mrenda. Tha jo, tha s'ka me voros të vratin, do të vdesmi me të vrat të ngritur për pjet. Do të vdesmi me të vrat të ngritur, me një liber jo të shejt, me një liber fals, me një liber falsifikat. E falsifikati për dikana është bëjë shejt, tha në po vdesmi me ta. Muslimanët shkojshin Tel Aviv se ka qikat mira edhe ka raki me pi. Ato mërë një lekcion për jahudive. Mure një lekcion shumë të malë se një grup e më e vogël e jahudive rathuan ushtrien e tretë të Egjiptit për 13,000 ushtarë. Ndodhi. Më 24 prill të vitit 1984, imrami jahudi del prej Sinajit. 17 vjet gjatë kjo ngjarje. 17 vjet gjatë kjo zgjarje, vendi okupuar. O të dashur në vitin 1973 në Ramazan. Po në atë vend, po në atë rafsh, a zhvillu lufta në mes dy ushtrive, po të njëjtave ushtri. Një komandant i Egjiptit lipi prej Gjermanijës cisterna, shka e shkrin zalin me uj, që e stërvitin zalin, edhe Gjermanët se ditëm se po i lip. Për shkurti, a i me to e hungji bregu në kanalit Suezit, e boni qull, edhe kaloj ushtri e Egjiptit, kishin jahudit në gjumë ishin atë dit. Mirë po kalun me Allahu Akbar, kalun me Bismillahirrahmanirrahim Ramazan. Ajo ushtria ishte të ninua ditë e Egjiptit. Thanë, në kemi morë një lekcion prej kaluarës. Për ishin 7 vite për para, ajo me e zeza që ndodhi. Thanë, tash mos jemi ato, tash jemi para kejtu shkua gjë, as para të qetërën punë, jemi, tash ti në emin e Allahu pa jetim të para. A ditë Egjiptasët i humbën 12,000 vetë se ishin sulëm, se ishin sulëm, ato që ishin mbrojtje që u dashke me humbë pak, i kanë humbë 120,000 vetë. Kështu ka ndodhë. Mbrojtje dush me humbë pak. Se ti e mbrojtje. Ato ta sfish kanë hub mbrojtje. Në emnin e kuj? Në emnin e Allahut. Po ajo ushtri moderne ishte ma 7 viteve. Po ato persona ishin, si ishin plak komandonta, si ishin dalë në penzija ato. E në ata është i përndëgjojmë, për fat përndëgjojmë, se gjali jonë, përdëm në bojnë një punë, ama po penaj. E mirë, ju që i keni qenë në ushtri, në ato ushtri e në hershme pra. Ato që ishin në uniforme dhe me pije që e bajshin në shtrien, ato kërë pishin, s'ka fëjshin? Pse u pishin? Ato fëjshin na, mi harru dertët, mi harru galët, po pimi, të harrojmë pak. Ta shti pra na, kur të pimi, pse pimi? Të harrojmë, ma, të harrojmë vepra, po të harrojmë punët, të harrojmë dëtiren për shka jemi.
E për mirë na me harru, duhet a mësë me më tek, cëllën, cëlla ka rendin. O quna, o ju materit, ju ve ju thëmë në quna, ju materit që ka i në gjami, o ju quna, ndështë e ju vend rastin dhe ju e më utaku me kësi kategorijet njerëzve. Ashtë mirë që me kësi kategorijet njerëzve kur takohenit bisedoni se ku ashe për mirësimit, shpejt. Ju ka mashtru, mashtru elementet e kësaj bote, duhet të jeni të pastër për të kri punën e pastër në pastërti. Zemrat për ka drita janë kësisoni që shi spjegum na, për ka arsuna, Allahu në gjellë gjelani në Kurani Kerim ka thonë, dhulumatun fi bahrin lëgji, jëgshahu maugjën min fauki, maugjën min fauki, sahab, disa zemra të arsuara janë, si një det i cili e ka plojnë valet në notat e vjeshtës mbi cilin det ka mjegull, mjegull mbi mjegull, val mbi val, e ke vështirë me argumentet e sinqerta me depërtu tërta e mende, e ke vështirë me depërtu tërta e zemrë, e ke vështirë, val mbi val, arsir mbi arsir, mjegull mbi mjegull, thënë Kurani Kerim, e me kja e ta në surët unur, o i dashur, ti takon njëri që i thuhe, ti nuk banë këtë vend për shemën rakime pi, nuk është regull, fatë. Betit e arët jetoj unë, e ke i vështirë me diskutu. Me i thonë asoj qikës me qikë. Po këto pantole ka qëtë ngushta. Si janë tona? Kështumit, si janë këto tona? Farmer ka sa shenjonja? Se fjala farmer kërjen nga gjua angleze prej Amerike, bilje jo prej Britanije, prej Amerike, farmer dhe me thonë a i njëri shkarun hajvan. E këto janë pantole kër janë bo sef të halk, kër janë bo se vetë me një hajvan dhe me ishi. Këto të peglat, me këto të hekoros, me i hek, me i varë, e me i vesh ato pangjat të cilët fërkojsh për lepe me ta, me ju qitin shime dhe medal, me i varë të verarit, e me u vozot një medal në qitet me këto qerat. Farmer, shka farmer njëri shkaru në lop, shka kovoj njëri shkaru në lop. Kovoj, njëri shkaru në lop, për e kuva. Farmer, u e qik, për e këme këtë pantole për t'ja ahinaru në zët, unë nara, unë kur s'kam hi nërë një mërtem. Asne, jo lërë shku në po... E po tomli me apiti, tomli i mirë, lopë e keqë. Tomli i mirë, kose edhe ma i mirë, gjathë edhe ma i mirë, veç lopë, të lopa, po ku me hi të lopa me ato flopë? Runa zëtë me prek ato flopë në koshin e kashtës. 40 kg shampon pastaj, duhet edhe ata zbitisët puna mirë. Duhet 4 qika me arqera me një mu. Më një mu me bërë, me... Jo, si bote, po farmer, po pëse mu i ki një ka që ngështë, a din me u, a që për ta japë, unë e pe paku, për ta japë një rastin në emision me dalë në televizor, me në spjegu pëse ti hesë që a që ngështë. Televizor, emision, në pages, sa të kushtoj një ure gjimës, me në spjegu pëse hesë që a që ngështë ti. Shka të duhen ti atë pantone që i ki bërë kodë me sapun me i vesh, ato se ato zveshën pa sapun. Shka të duhen ato? A mund është ti me nga tregu neve për shkatje atë kratë culak edhe pëse atë gjikësin e shplut, pëse shpinën e shplut, pëse varkun e shplut, ama me nga bind, jo me full, me nga bind, ja për shembl, me ta hi unë tash që është i me ndru temën, e me të bind a egziston, zote asë egziston, dhe me mund halë, gulli me qoj me thonë la ilahi lallah, me argumente, ju këtura, apo ki që të ndrujmë temën me qëpa? Ajnë që të rinjavë pebojnë pra, ajnë që të rinjavë në gjamië, thunë ju, hodjo, ka po për lëndër e besimit, të këshirim shka ka mrenda për egzistimin e Zotit, e tonë e une qoj ti e terit për një e dilit ti mësme diktu sa abo sa hape eqë. Dilit për nëm ti ti kujtu se shti gjumoja a nësë falë. Argument mbi argument, mbi argument nimi e një argument qeter, mbi atë nimi e një argumentin e dhe nimi argumini e një qeter. Ajde ti dil ka zonë në televizor, pse hëtë e zhveshun? A ma bindë, në me na bindë. E din ti moj qikë se ti në atë rast me të dhonë rasti jeni nëmë, a dim ti se faktikisht ti zbin shka me thonë fare, a unë po të paguj me të mërtet. Po të paguj 4 orë si të dush. Dim thuna, pëse hes ti ashtu?
Ose çka po të me thonë me ta? Ska përgjigje. Ska mundësi. Se ska argumente. Ska mundësi me vdind. O gjallë, ti e pëtë jabë me oti në emision mësë kësaj qikës televizor, me në kanë dhu që a i vodhin dhe shka pëtë dhud. Që në një vasi e ke i këtu. Me në kanë dhu shka ashaj. E juve me ju alakat dove t'jën as dove. Këtë këto i një qkërëmë ju. Do. 26 maj 1970 në jën a usë pëmena. Më sarëri, edhe qërë nuk kemi dalim nëse e një mashtru se për mashtimin e kemi më abetit, nëse e një mashtru tash se këtë jën as mu e kam bo operacije, kam hek, tash e kam në shqiponi një dikrena këto. Më smendo se s'ki bojtën, a pas s'ke bo kur një sen heq. A di pëse s'ke bo kur një sen? Me borun a zët, kejve shqiptarve me ju këci kanari një dit. Hop, ojtë. Në ka këci i kanorën. Shka po do në brebe po? S'po në pëlqen ki me dikrena se sheshelit njajtin flamore ka me dikrena. Qa s'pe e dojnë njajt, në po dojnë vesh një krije me alonë. Ju pësan kanorën, ho? Edhe kur të shifë në gjithit me një krije e kanë bojnë, jo? Të me për me dikrena dojnë me këmë vë operacit e kranë këtu. Pra, më se mashtra, unë jam të fëllë për mashtrimi, mashtrimi janë i demiz në veti. Një demiz në veti. Pa ishte, pa ili, erdhen veri, kap një ili kratë, këtë ili këtë, këtë në të rritja, ma dhe këtë qëtëri se për muë. Në shkojnë veri dhe ili shkojnë me të, dhe me thonë pëndrojka, apo për tramej ka ndryshime, edhe kjo qëtëra shkojnë me tramej ndryshime, e pa taj na, a vësh përrim më ndryshu, apo? Në jemi basi një nuse, e cila ka arë të tasku nota qika, jo, tasku nota gratë vlasnive të burrit, tasku nota qika. Njonja Sabane, e vesh që shketa e qeta e qetra mazdreke, janë një lullet vogël, njonja një lullet mollë. Njonja ja vesh Sabalëki, njonja aksham lëkim. Kështë një bërë? Ne me bërë një nuse, kush pu ka qep, me ne ka një lullet përna i nërë. Kush pu mërin, me ne përna vesh që shka e qep. E mirë, në cëllën dytë na, në cëllën datë kemi lajmru, që ne do të veshme ne që shkimi qep. Ne do të veshme si pas tonës, kura thu. Deri sot, deri shti, deri në këtë saatit 12 e gjysëm i kësaj dita hala se kemi vendos këtë punë. Se hala, adim se kemi vendos bashur, se kemi vendos hala se modelet e tujve halas janë sos. Halas janë sos, a kanë mu sos, apo pitë pra, në e kështë të duja, do të sosën, për gjithja jo, se ato modelagjit kanë magaze, masit sosën modelet i kanë njën i një modele. E ti vesh delnuve, edhe në aparatostazat hezë, dveshin tije, e thot, hajde tash, këputën mi disë të hezë të këneqë. Këputën mi disë tash, të para, të masë, qëtin mrena në dhoma gje, heke këtë, veshe këtë qetërën, gëj, o madhejin mretnia, qetëra madhejin komunizmi, qetëra madhejin socializmi, njën qetëra madhejin demokracioni, qetëra madhejin aroganca, qetëra madhejin gjelozia, qetëra madhejin mashtrimi, qetëra madhejin kurkushhiqi. Kur sosën këto? Kur tonës për i venreni? Kur originali tonë për i venreni? E që shash originali jonë pra? Originali jonë është mësuesi i jonë në klasë. E mësën fëmijën me zelë edhe me zemër edhe limon ata. Ai që ashe e prorë ushtarak e urdhënon edhe limonat ushtarin e vetë. Edhe urdhënon edhe limon edhe ndihmon edhe në vijen e zezë e cila në fund e ka e në vje e barë, a i hecë për para. Pse hecë a i për para? Pse a i gjallin e huj e konsideron ma qëtrejtë se dë vetin? Te jonja, qështu ashtë, gjallin e huj e konsideron ma qëtrejtë se dë vetin. Edhe ata e donë shumë ma shumë se gjallin e vetë. A i pregadit ati në front një vend me u falë? A i pregadit ati në front një vend me qesë dhe me i pregadit një vend me pastru, nuk mundet me duruaj që ai ushtari ati më sëti pastre dhe i lamë më njës, ai kur ti dale gjumi ushtarit me një hare pyt i para fjal, as mirë më njës, as mirë mrama, as good morning, as good morgen, as sabah hajronsën, as aksham hajronsën, kur gjojnë se pyt heq, as selam aleikum, a i thot ushtarit vetë, më s'ke nevoj me u pastru, më njës herët,
para sa bajt, mës ke nevoj me u pastru. Kete pyt, a ban me pyt, tash nga vlasnesht të bashku, a pytën gjem të tonë kështu sot? Pra, me të hujen hala, me të hujen hala, hala me të hujen. Po, po nuk qenë ka bol ti vetëm me folë shqip, nuk qenë ka bol me u komandu ti shqip, nuk qenë ka bol me qenë ti urdhënum shqip. Po qenë ka bol, elementet tuat a i kejë në rasht ajo, atje bëhet bol. Ama edhe tash një ngjarje të re, po e spjegoj se na shqips morëm i vesh, ashe vërtet. Ama u për spjegoj me argumente, në haqin e si vep, në haqin lëkin e si vep. Kush ka qenë në haq, e din vendin Muzdalife kua, edhe shka bëhet Muzdalife. Ashe një vend në haq për ato që se din, mledhën gurt me resh dreqin, me resh e i tonin, 49 gurt. Vendja kajnë në Muzdalife. Haqit që ishin si vetë, unë s'kam qenë u dheqes, po kam qenë prezent. Ato ishin një 42 vetë prej anës tonë këtu. Ishte problemin Muzdalife se haqit e tonë nuk u largoshin për asfaltit. Autobusat me mi autobusa, me mi. E thujti, sa autobusa kenë pra? Ato kanë qaq autobusa sa që 2 milion e gjims njerës për di ori që esin që të rëven. Që ka qaq autobusa? U kujti sa janë kola to? Ama i di haqit. 2 milion e gjims haqit për di ori gjims për një venit që esin që të rëven. E sa autobusa të shqin kur shkojsh të shpija bërë e sop? Mëse bërë shpik të e sop sa arrën shkajm të thonë tani. O haqit, lërgonë pak për asfaltet një kashore e dinmi në vajet se dinmi autobus për mëdhin heq. A gjelër, pak të asfaltit një kashore, bani gajrat, largonu. Ma vorë, së mos më largonu. E i thera ato gjallar të ri që ishin një tëtë, a gje që mësojnë do, thash, e mikro, pak më largë. Njërë të ashtë dëgjom. Shko ka dalë për mas shpine, edhe që ati haqjes që s'pëllivit hiq për asfaltit, ka dalë shkoj mas shpine, edhe thuj, haqja se di tamo. Ajo afru, ka dalë. Haji asedi tamo, o në edma! Asa shkjo për me diskutua, asa shkjo për me kajta, asa shkjo për me vajtua, kjo ashtë për me vajtu. Po, a gjënë më zbelife ti si konë kurti së me beshti parasinve kukajo, kur dalë me shti për jashta u për të thëmë ti e gaditu, ti si lishan dur të posht me të njit, me të thonë mirë dhe më lërë lishan. Se kështu a puna. E thash mësafirët pra dhe një, masi jemi këto dhe një pra. Gjimët e tonë e din, njësët e tonë e din këto. Në haqë prap, po jo tash, më harët pak. Po që a të ndja përven se mi zaglavit. Me këta rapin, një në mërën, thash, shka kemi? Tha o ti, a dhe në arabishtë, thash, di pak. Tha që një orë me këto që jemi pëngu këto, thash, shka kemi? Tha se di. Tha shka ki janë gjitha, thuj brasa kjo ka difja, tha rapi, 90 real, tha kalzohu, 90 real në metre, tha shaqi, 90 real në metre, po thot, pa thuj në mëzhe. I në mëzhe? E pse bre kështu, pa ku di shqip ki? A rapi se di shqipën, a ti du të një full shkinesht, se shqipën se di. Ki është një pluhën, i cili të nënë kursit gjamiës, unë të lejoj ti e qështë duhet të ndjëgja emnin, unë të lejoj ti e, ama këtun kursit gjamiës emnin të në ka, kje ka emnin pluni i mashtrimit, kje ka emnin pluni i traftis, kje ka emnin pluni i indikimit, kje ka emnin pluni i sundimit, kje ka emnin pluni i mbisundimit, kje ka emnin pluni i robnijës, kje ka emnin pluni i robnije, kje ta cungon prunin mës me mëndu ti drejt, ki plune ka em një gips i zëllumit, ki plune ka em një gips, faktikisht ki plune ka em një pluni i cungit, pluni i cungimit, ki ka em në shumë ki plune. Pra ta, një djetar e gjiptas, rahmetullahi alej, ka vdek, a i tha, mas vitit 56, mas i u bo vitit 56, edhe e gjipti u liru prej Britanijës, prej sundimit Britanijës mëve, erdhen, Karnaseri, englez, njajt, ama arabisht.
Për ato tha një djetare gjithas një fjali. Inshallah më kuptoni më njëherë. Unë kam bingë si unë më kuptoni më njëherë. Unë përshpjegoja ishtë për thama ishtë ka tha pas pjegimisht. Pa komen. A i tha, ne edhe Arabëve në Egjipt nuk na ka morë molli me shku një diktator që folë anglisht e me arë një diktator që folë arabisht e ju me rabin neve si ishtë jemi mirë. Se thaj, ne nuk e dalojmë diktatorin për diktatorin për ka gjua. Tha faktikisht diktatorin tonë na nuk e dojmë nëshë pësa i joni, po a i diktatorin atë diktator edhe i joni edhe i vuj njët. Pra tha, shku në nglezet, për ardhen ato që përvojnë rabisht për e bojnë më atë vepër. Pra, së të keni mundësi ju asë një herë me në bojnë edhe asë njërës që na diktatorit tonë të paranojmë diktaturën pëse a i është i joni. Asë një herë kjo së dhëtë ndodhëhiqë. Na diktatorave së dhëtë ja pranojmë diktaturën edhe me i pas binak. Edhe binaku tonë së dhëtë ja pranojmë diktaturën. Ashtë i ka me arë një ditë frikë shumë shpejtë. Se unë fëvojnë, si qërë të gjallarë, jo i veçantë, i kam në rakë gjëmatin tem me informu më harët pak. Ta di aj se qka pëndodhë më harët t'i pregaditët. Ta shti përvim dhe dita më këndej, që popullë i unë dhe të palafaqohet me diktator të vetë. Me diktator të vetë. Aj diktatori e ngles dhe qkoje, sa aj mutlak dhe qkoje, sa aj ka shku mo. Dhe qkoje. Aj dhe qkoje se s'ka mundësi me nejtë. Që qëni mirë, unë ja kam pre barimongës penin, ash largë mendës që ajo me nejtë mu e varën. Se unë penin ja kam pre asaj. Sash, ja kam pre penin barimongës. Ash largë mendës që ajo të rinë e varën prapë. Edhe ash shumë largë mendës që ajo për një kohë shkur t'i shlën pejtë qërë. E inshallah barimongë ajo në kur për t'i shlën më pejtë. Prej neve më varët. Prej neve prapë më varët. Ne prapë dhe thujmë thujnë e moshe. Prapë dhe thujmë ne. Se ne shpejt harojmë. Për neve muslimanet më ka arë muë shumë i noti. Po aj e tha të vërtetën me një mënirë. Ishte jahudi e pytën shka me ndonë për muslimanet. A e tha një fjali. Ishte ajo fjali, a e tha. Muslimanet janë njërës të mirë, po kanë një kusur të madhë. Kure pytën atë se shka kanë ato tha, pak kuptojnë, shpejt harojnë. Kështu tha për muslimanet. Tha pak kuptojnë, shpejt harojnë. Ndokët se tash momentalisht nuk tu jemi. Pak po kuptojmë, shumë shpejt parëm. Sa parëm shpejt, kur dalë mishti pijami? Kur dalë mishti pijami, me në vetë, dikush për jashtë, një shka ka sot tema, valla hoxha, sot ka bollë lopë. Dhe me thonë hoxha, një orë ka bollë lopë, apo? Hoxha ka bollë lopë, sot apo? Po me allomi të mimi të bërë këto. Qash? Pak kuptojmë. E po mirë, shka tha kështu, shka tha? Po një saat mara ishë panol. Shka fejke? Une që gjithë e kundrat pa ta med, valla, bashkë mirë, kështu se me... Qete, po tibre, po ajt ishko, po tibre, po se arte po para në arkuta mërgash. Po tibre i treti, valla, ketë me gozda i kishte. Se di kështu, i kishte ketë me gozda. Qka u mërgash, qka u bo? Tha pak kuptojnë, shpejt harrojnë. Kja është me dëvërtetit cilësi negative jo një. Unë mendoj se, nëse pyetemi pse muslimanët pak kuptojnë, unë kam përgjigjen e një dietari islam, përgjigje e matën me kanar të altonit, dietari ka imi Muhammed ibn Idris, galopin e ka Shafi, ka lindë në Bagdad, ka vdekë në Kairo. Ka lindë në vitin 150, ka vdekë në 205. Të hijretit, me kalendarin e honës. A i ka thonë, një ditë për i ditëve, hoqës tem shkova ju ankova se mësimin s'pe maj men. Tha ju ankova hoqës se s'pe maj pësimin men. S'pe daj për men shte shpia mësimin që për maja përgja. Tha më tazja jam kështu. Tha shakau të ila wakia isua hifzi. Tha arshedeni ila terkil maasi. Tha biro, mësimin nëse se ma men, ta dish që gjunohet kanë bulu. Ash faktori që mësimin se ma men, pëse të kanë bulu gjunohet. A i shmija të shkolla, që ka problem me mësimin për mensh, pëse ka problem? A i zbën gjuna, ti mundesh me më thonë, tashti mu hajde, po të shkolla ka 8 veqar, 9 veqar, që halas kanë gjuna, ju kini thonë se fëmijës kanë gjuna, ma ti pitus. Po, të smegu mësimin, ti si ti bishë bëngës me kalem, se mërë dhe ashtë mësimin, aja gjuna, aja. Aja gjuna, ti mësusë, më mira me rrë me gru për krije, se me i bo zhur në bëngë ka ti. Më mirë me gru rrëje.
Kur s'pjegoj ajt të si ta piskojsh atë shoshin tana pin vënd, ti jetu bojnë gjuna, sa për ti e jetu bojnë gjuna, që mës me morë dhe ashmësimin. Se din ti, tha pra, tha arshadani ila tërë kilma asi, tha o birë, lej gjunaat, tha, inë në ilme nurën, dituria që i për në gjamië dhe në bojnë këtë atje dhe këto, tha është dritë, tha fa nurë Allahi la juhda li asi, Allahu dritën e vetë, gjuna qarëve s'ja u falë. Ti ban gjuna se në mërë dhe është këtë dersin e sotit. Dush me ikë pi gjunave, me ditë kë e kemi pas qëllimin. Me ditë që ka thamë na, me ditë për kutherëm na, me ditë na që ka dashtëm me zhduke dhe që ka dashtëm me ngritë. Me ditë uji i jonë, brandafilit tanë, qëfar uji i ka? Edhe qëfar era ati brandafilit tanë dhe t'i vene me këtë uji që ne kemi uji i tata. Dush me ditë, ama dush me ilon gjunave. Nuk shkonë barabar edhe gjunoj edhe dituria. Tha fa ilmu Allahi nur, fa inna le ilme nurun, tha dituria është drit, Allahu dritën e vetë gjuna qarëve si avjep. Ne duhet të pëndohemi pra, për të gabimëve që kemi bo. Duhet jemi shumë të interesuar që mos në ndodhin mo, të zbardohemi në zemër, të namë në zemër mërenda, e të hudhemi masasaj që janë shëvërtet që në ka humbë, ose në ka ndihmu qërë, të humbim. Njënja për i të dhjeve ka ndodhë, e kemi humbë, ne dhe vetë kemi kontribu shumë. Ne dhe vetë kemi kontribu shumë. Se baba, shqiptar, mu që dit, që s'pa e kapë mendja, që s'pa e kapë të une, s'pa e kapë të qirë, po, baba, qikën e ka morë në mëllë veqare, ki po i bjen gitarës, e ajo po lunë danzë. Para publikut, para dunjohës, baba, shqiptari, po i bjen, që unë një herë në demonstrata në bonë, në bonë, kush ka qenë në bonë, Bad Godesberg, e din shumë mirë, Mr. Platz venë në kua, kush e dikua që ati demonstrata një herë, një plis e kisha të malë, balja me ua një Gjermoni që kishë dalë musële dhe zume neve, u bërë një kungë me një herë, si ka hije. Si, Gjermoni këtë gjarë faqët, që? Tak plisin më një herë kungë. Shkonë në vërë, nuk shkonë, sa është ati, nuk është original. Ja në Kosovarit plisin, banë vakirë është një fshatari rëmët, e i zesh këtë i pjeku në vilë, po kur t'ja vesh plisin, plisin më një herë bëhët për më ratë, i ka hu e bënë dritë me aje, plisin e ftyra, nuri e dritë, a keti ati, i bërë i, me tashavet, tashavet, tashavet. Gjërmorit mi avu plisin, është si fërgësojnë të të mercedesit për pare njëjë. Si ka hi e ti qësa jo, si ka hi, se sa është vetja, veç ati dvetit i banë të manë, neve islami në banë të manë, neve kulturët e ujas në banë të manë neve. Ato i kanë hi, ato farmerë këtë asoj qikës në kellë në gjë, ato i kanë hi, asoj. Asoj për një mejtë mojnë të manë. Ato flokët, 45 herën më në ditës kreme, i kanë dionës hi. Ama majtë mrami duhet në tunel me lanë, se tu i këshirë flokën pashire, në tunel duhet me lanë shpirtin majtë mrami. Shumë pacire. Tore duhet me gjithë englezin, ma vonë duhet me gjithë një arab, ma si ti bajnë shdicull, duhet me gjithë një patron, tore me gjithë patronin duhet mu pushtet për muri. Shka mos të në vjenë mas, shka mos vjenë mrapa. E nëve nuk në vinë këtë gjona, se kemi koridorin tonë, në koridorin tanë e ke kolaj, se e ke një ansh, e ke një ansh, veç për ti e ka rezervu Allahu Gjelle Gjelalu, vetëm për ti e ka rezervu Zotë Gjelle Gjelalu. Enat e mlume janë shumë më dashura se çplumët. Gjella që jetë mramje mlohet për me hangrë mëngjes. Mlohet për me hangrë mëngjes. Rasullullah sallallahu selam na tha, kur të arsohet bani katër vepra, katër punë bani, tha mbyll në dirt, kështu na thaj, mbyll në dirt mramje. Detira numër 1, detira numër 2 tha fëmijët shtini mrena. Kështu thaj, fëmijët shtini mrena në mramje. Dirt mbyllni, enat mbyllni, tha. Enët mbloni, kejt enët mbloni, tha dhe drita të fikni, kështu tha. Katër detira, mbill në shtini fëmit mrena, mbill një dirt mbramje, mbloni enët, edhe fikni dritat. A i kështu tha për natën, kjo a jetë e natës të musliman, ashtë jetë e natës të musliman. O i dashur, o vlav jem, njerëzi që i ka mashtru bota, janë ashtë falë në detën e arsirave të futun, e ke vështirë me bisedu me to. As telefonin me to mos ban. As ban. As telefaksin me to mos ban se s'morin vesh. As telekomunikacionin me to s'ban. As telebombardimin me to mos ban. Se s'kuptojnë mo, aj ka hi në arsin mo, ka hi me një detit me dalga o me val e val, mjegull, mbi mjegull, arsir, mbi arsir,
E qish me morë dhe ashtë më opinë për drumë? Qish me kuptu më opinë për drumë? Në për drumë ko shrinë? Ko shrinë për drumë? Në për drumë ja i Burgosën i Arobi, edhe Kastravecat rinë për drumë, Kumpirat rinë për drumë, Turshijat rinë për drumë, Vilmeti rinë për drumë, mësë mu prishë. Ko shrinë për drumë? Edhe i robruari rinë për drumë, i arësuari, i mituri rinë për drumë, jo i mituri beqari vogël i vogël, po i mituri i mitmi pra rinë për drumë. I humë rinë për drumë, a i që ka humë rinë për drumë, edhe kush rinë për drumë a i qitutët, ati që i ka kalu frida në palës rinë për drumë, edhe kush rinë për drumë a i që kur ka qenjë ashtë për drumit ka pojë zullumë, a i rinë për drumë, a i që e ka të pru, a i tutët pi ati të bomit zullumë që ato e së për ula që. A i tutët edhe pi cullit ati shka i ka bo zullumë, a i tutët edhe pi qenit ati shka i ka bo zullumë se e hanë. Allahu gjelle gjelaluhu ve gjelle shanu. Qish kalzum, qish spjegum një java, po di javë ma parë këtu në këtë gjami, se në Mekke dhe pe përfundojmë sot, në Mekke ishte a i njeriu, i cili Muhammed dhe Resetu Serami kishte bo zullumë të përdit shëme dhe për natë shëmë për ndër pre. A i që i kur për keq nuk i njëti dur me unut, adit, njëherë, adit. Fa Allahumma sallit alejhi kelben min kilebik, tha ku ishi e stem, tha pët lutem një qenë pituve mjelishu. E ka hongër lohonin shkretin, ka një copë, ka një copë, po jo për qafës, për i komës, ka një copë, e ka lohonër një lohonë shkretin për zgjalli. O zot, që tive si a i shlejav qenë të tu, po shlejav të të fordve. Musi av shloqa si bubica që veç lejnë edhe si bojnë gjë. Musi shloqa si zagar, që ta jam u shmenë në gjujtarin se 4 vot lepra i ka trazua gjë, a atë gjë s'ka po. Dukë me i dhonë për i mishit shpijes me hongër pastaj. Shloja, po për të fordve lishoja. Neve për në duket se nam do të fordja ke lishu. Neve ashtu për në duket. Pra edhe ma të fordin, insha Allah. Lishoja, deri kur kështu o zot, deri ti ta shifër sa bo të aman, mos e le mesinin tonë se si të tonë nga kanë bo bakër. Ne dhe ditëm ditë hëmen këtu nga vdo këtë aman. Se ne i kemi si të vogël, ne pak shofëmi. O zot, për fund, si të tu kur ta shofën sa bo të aman, të ratë hare. Lillahi l-Fatiha.